Prefekti i qarkut Kukës Agrongeca ka zhvilluar një takim për përgatitjen e emergjencave civile në sezonin e verës, ku pikë kryesore e diskutimit ishte parandalimi dhe reagimi në kohë rekord për shuarjen në zjakave. Antarët të komisorit janë dërguar detyrimet ligjore që kanë për emergjencat civile, është kërkuar nga ana tyre planifikimi i kapaciteteve njerëzore, logistika financiare për përballimin e këtyre emergjencave civile. Për licimin e organizimit të sistemit lajmërimit në bazë bashkie, fshati deri në bazë lagje. Të merren të gjitha masat për ndërhyrjet mënyrëshme në zonat pejore të cilat mund të përfshihen nga zjarret, duke krijuar struktura të veçante, grupe pune. Refuar dhe rasteve nga vitet e shkuar ku nuk kanë munguar dhe zjarrvonjet e qëllimshme, prefekti Geca kërkoi angazhim të strukturave përgjegjëse për marrjen e masave sipas ligjit. Kërkojmë nga të gjitha strukturat përgjegjëse dhe ato listatuese vënien para përgjegjësisë penale të gjithë keqbërës, domethënë, sidomos në rast të zjarrve të qëllimshme. Gjatë vitit 2023, në bashkitë Kukës, Has dhe Tropo janë regjistruar 18 raste zjarri në Banesa, 12 në Pyje, 7 raste zjarri në Kullota, si dhe 6 zjarre të rëna në zonat e mbrojtura, duke përfshirë një sipërfaqe të dëmtuar prej 14 hektarësh.